Pas imposhti zëvendës presidenten Kamala Harris, Donald Trump mori detyrën si lider i parë i Amerikës, pavarësisht se u akuzua për 10 krime dhe u fajsua vetëm 2 herë. Dhe ky nuk ishte pushtimi me dhunë i vendit, por me mbështetjen e votuesve. Sipas New York Times, Amerika është tani në prag të një regjimi autoritar, të ngjashëm me të cilin nuk janë parë në historinë e saj 248 vjeçare, teksa Donald Trump u ka bërë të qartë amerikanëve se çfarë planifikon të bëj. Gjatë fushatës ai na tregoi se do të përdorte forcën ushtarake kundër kundërshtarëve politik. Do të pushonte mira nën punës civil profesionist. Do të dëbonte miliona emigrant përmes veprimeve ushtarake. Do të nënshtronte Departamentin e Drejtësisë. Do të përdorte qeverinë për të parapur teoritë e konspiracionit të shëndetit publik dhe do të braktiste aleat të Amerikës në mbar botën. Ai planifikoi ta kthej qeverinë në një mjet për interesat e tij personale, për të ndëshkuar kritikët dhe për të shpërblyer me bollëk mbështetësit. Ai do të jetë një diktator, të paktën në ditën e parë, kështu shkruan prestigjioza New York Times. Edhe kur Trump kërkoi fuqinë për të zbatuar në jetë të gjitha këto, votuesit amerikan i thanë po. Ndryshe nga viti 2016, kur papritur fitoi zgjedhjet, por humbi shumicën e votave, tani Donald Trump do të shkojë në Washington me pretendimin për një mandat më të gjerë. Gjatë 4 viteve të tij jashtë pushtetit, a i rindërtoj partijën republikane si pas imazhit të ti. Fitoria e Trump është një sfide drejt për drejt për zyrtarët e lartë amerikan të administratës dhe Pentagonit, të cilët kishin paralajmëruar publikisht se a i do të shkatëronte dhe jo do të shpëtonte kombin. Por gjithçka ndodhi kishte dhënë sinjale që më herët. Pas pandemis, për të cilën kritikët argumentuan se ishte keq menaxhuar nga administrata, vendi u bë më skeptik ndaj qeverisë. Besimin në media, besimin në shkencë, në mjekësi, në sistemin ligjor dhe institucionet e tjera bazë të jetës amerikane ranë në mënyrë drastike, ndërsa gjithnjë dhe më shumë votues pranuan dyshimet që Trump kishte mbjell prej vitesh. Opinioni publik amerikan jo pak herë është kthyer në drejtimin e platformës së tij politike për çështje që kanë qenë qendrore në jetën e tyre. Nga ana tjetër, fushata e cunguar e Kamala Harris mbështeti kryesisht status quo në administratën Biden, duke ofruar vetëm thirrje për të ruajtur demokracinë, por pa zgjidhje konkrete për të rregulluar një sistem që shumë besojnë se është i prishur. Në vend që Trump të braktiste pretendimet e reme për vjedhjen e zgjedhjeve të vitit 2020, ai insistoi në to edhe më shumë. Në vend që të zbuste retorikën e ashpër, për të cilën njihej, ai u bë edhe më i papërpunuar. Ajo që është e qartë në fund të fundit është se amerikanët e donin ndryshimin e madh, dhe Trump patjetër do t'u ajap atë. Shkruan jo pa nota ironie e New York Times në fund të artikullit. Kjo është ndoshta një nga arsye se përse forcët armatosura të Kosovës u pajisin vitin e kaluar me dron turk bajraktar dhe këtë vit me 250 raketa amerikane antitank i Javelin. Shtrohet pyetja pse Beogradi ka grumbulluar një arsenal të mëdha armësh ndër vite, pa pasur kërcënim nga fqinjet e tij. Apo bën presidenti Vučić plane për të sulmuar vendet fqinje, siç paralajmëroi presidenti i Kosovës? Të paktën kështu sugjerojnë deklaratat, kërcënimet dhe veprimet e udhëheqjes serbe në Beograd. Ajo propagandon projektin e botës serbe, një version pasardhës disi i zvogluar i Serbisë së Madhe, dhe ish presidenti serb Slobodan Milošević, duke ndeshur kështu në rezonancë me serbet me vendet fqinje në Kosovë dhe Bosnjë. Në fillim të qershorit 2024, Vučić i drejtoi një kuvend bashkë serb në Beograd, me përfaqësues të serbëve nga të gjitha zonat e ish Jugosllavisë, një takim strategjik që formuloi në thel planin për zbatimin e botës serbe. Në deklaratën bashkë serbe, Kosova përmendet si pjesë e Serbisë dhe Republika Srpska, pjesë dominuar nga serbët e Bosnjës dhe Hercegovinës, si interes kombëtar i Serbisë. Një zëdhënës i ministrisë së jashtme në Berlin e dhënë këtë deklaratë në mënyrë jashtëzakonisht ashpër. Qeveria gjermane konsideron deklaratën bashkë serbe shumë shqetësuese dhe të dëmshme për Bosnjën dhe Hercegovinën, për Serbinë dhe për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Becirović e komentoi takimin e Beogradit në fjalimin e tij në Kombet e Bashkuara Sivion. Deklarata shkatërruese të ashtu quajtit kuvend bashkë serb, e miratuar më 8 qershor të këtij viti në Beograd, nuk është vetëm një veprim deklarativ, por një dokument i rrezikshëm për një shtet të madh. Asnjë nga vendet fqinje që duket si janë në shënjë të dëshirave territoriale të Beogradit nuk kanë forcë armatosura të gatshme për luftë, për mbrojtjen e dy misioneve paqëruese perëndimore të NATO-s në Kosovë dhe BE-s në Bosnjë. Ata do të ishin prelet për ekspansionizmin agresiv të Beogradit,
Vitet e fundit bëri disa erbuj dhe shkaktoi transira dislokimi trupave serb në kufirin me Kosovën dhe sulmi një njësie para ushtarake serbe ndaj forcave të sigurisë së Kosovës. Kjo për shkakun se sulmet e tilla të njësive para ushtarake serbe u kishin paraprirë luftës në Kroaci në vitin 91 dhe asaj në Bosnjë një vit më vonë. Incidentet të fundit ushtarake mund të kenë qenë balona profe të Beogradit, por me qenë se reagimet e SBA-së atos ishin shumë të shpejta dhe të mpreta, Beogradi u tërhoq. Në gusht 2024, Washingtoni ndërhyri sërish këtë herë me drejtorin e CIA-s William Burns, i cili shkoi në Bosnjë dhe Hercegovinë, posaçërisht për të ndaluar veprimet separatiste të liderit serb të Bosnjës Milorad Dodik. Ai ka ndërmarrë vazhdimisht tapa për të shpallur pavarësinë e Republikës Srpske dhe ka pajisur mira para ushtarak. Politikanët në kryeqytetin Sarajevo po përgatiten për mundësinë që Republika Srpska mund të vazhdojë përpjekjet për shkëputjen. Në rast se do të lindë një konflikt i armatosur dhe serbët e Bosnjës do të vijnë në presionin ushtarak, ka shumë të ngjarë që Beogradi të dërgojë tanket e tij në Bosnjë për të shpëtuar ata. Një luftë e re në Ballkan nuk mund të përjashtohet, e tani që Donald Trump do të marrë sërish pushtetin në Washington, është plotësisht e paqartë se si do të sillet superfuqia SBA në një rast të tillë. Një kandidat premtues për postin e ministrit të jashtëm është ish ambasadori amerikan në Gjermani Richard Grenell, së bashku me dhëndrin e Trumpit Jared Kushner, ai ka interes të fortë biznesin në Serbi.